Më shumë se 2 vite më parë, shamja një ure në Gjenova, në Itali, mori shumë jetë njerëzish, mes tyre edhe shqiptar dhe bashkëqytetar tan, me tragjedinë e urës Morandi, humbi tragjikisht jetën Admir Bokrina. Djali Oblikës, por edhe gjithë bashkisë e i territorit tonë, është një banor i joni. Si mira familje të tjera shqiptare dhe familja Bokrina, u detyrua të marrë rrugën e migracionit në Itali në vitin 1991, në kërkim të një jetë më të mirë që vendlindja nuk mujti me u ofru. Familja Bokrina, një familje shumë punëtore, me origjinë nga Oblika e sipërme, nisi një jetë të re në Itali, por që u godit nga një fatkeqësi e madhe, me 14 gusht të vitit 2018, me shemjen e urës Morandi në Gjenova në Itali. Humbja e jetës së Admirit, në atë kohë, vetëm 32 vjeç, u përjetu me mjaft dhimje, jo vetëm në Shkodër, por edhe në marrë vendin. Pas lamtumirës fundit të Admirit, familja Bokrina, për nderë, dhe në kujtim të djalit të tyre, kontribuan në sistemimin dhe asfaltimin e një rrugë asaj të varrezave në fshatin Oblikë. Para disa ditësh, një përfaqësi prej 25 banorësh, por jo vetëm, ishin ata që nënshkruan fakt kërkesën, por ka qenë një dëshirë të gjithë banorëve të lagjës së Oblikës, po njëkohësisht edhe të Anës Malit. Përfaqësues të familjeve, unë po i përmend disa nga ato: Ceni, Proni, Hoxha, Teluka, Ramja, Pusi, Shkamaj, Barja, Lia, Isadeli, Kaldrita, Cani, Besa, Lakja, Zeneli, Mani, Meti, Malja, Vishi, Myrtja, e të tjerë familje. Ata propozuan që rruga Krebaj, një pjesë e saj, të marë emrin e të ndjerit, birit të tyre, Admir Bokrina. Sot jemi këtu për të përjetësu emrin e djalit tonë, të riut Admir Bokrina, në rrugën që nga sot do të mbaj emrin e ti. Emrin e një të riu të përkushtuar për familjen, punëtor dhe shembull i të rinjve shqiptarë në emigracion. Me këtë rast, unë dua t'i shpreh ngushëllimet e mia familjes. Sot, me qenë se kemi parënishëm edhe familjen Djerri, ngushëllimet tona, të banorve tanë, dhe dhimi është shumë e madhe, e ne po përpiqemi që me pak fjalë t'ju ngushëllojmë. Ngushëllojmë familjet, por njëkohësisht bashkëfshatarët, miqt, të njohurit. Unë jam e nderuar sot që Këshilli i Bashkisë së Shkodrës jo vetëm e miratoi unanimisht, por kishte nga ata që e mbështetën edhe iniciativën, ishin aktiv, duat përmend këto kryetarin e Këshillit të Qarkut të Shkodrës, apo antar zoti Halluni, antar të Këshillit Bashkiak dhe të tjerë, të cilët gjetën edhe tek të cilët gjetëm mbështetjen, por njëkohësisht ishin edhe aktiv për të bërë të mundur që nderi që ju na keni dhënë të mund ta bëjmë pjesë të asaj çfarë ne dona me kujtu gjithmonë këtu në anën e Malit. Nga sot Admir Bokrina, me rrugën që do të marrë emrin e tij, do të jetë për jetë në vendlindje mes familjarëve dhe miqve të tij. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Unë jam shumë e emocionuar të jem pjesë e kësaj ceremonie sot, ku me propozimin tuaj Këshilli Bashkiak miratoi emërtimin e kësaj rruge me emrin Admir Bokrina. Jeta dhe vdekja janë pjesë të pandashme të çdo njeriu dhe vetëm atëherë nëse ne arrim që me mirësi dhe me punën dhe me veprat tona të fitojmë respektin e njerëzve, kemi fituar pa vdekësinë. Dhe Admiri ja arriti kësaj, duke i dhënë emrin kësaj rruge, ne jo vetëm që plotësojmë një dëshirë tërësisht argumentuar tuajën, por edhe lartësojmë emrin e njerëzve si Admiri, të cilët me punë dhe me vepra, pa publicitet, bëhen të pavdekshëm për njerëzit që njohin mirësin dhe bamirësin. Unë nuk dua të zgjatem më shumë, vetëm do të doja të ju thoja një shprehje të Salvador Allende's që thotë: do të jemi të përjetshëm në pjesën tonë që ju kemi dhuruar të tjerëve. Dhe Admiri, me emërtimin e kësaj rruge me emrin e tij, u bëi pavdekshëm dhe i përjetshëm. Ky takim në një zhvillohet në Njësinë Administrative Ana Malit, është si përkujtimore, por mund ta quajmë edhe ceremoniale.
pasi me propozimin sidomos të banorëve të anës Malit, u bë mujtur që t'i vendosim emrin sot kësaj rruge të djalit ton, Admir Bokrina. Si që dim të gjithë, Admir Bokrina, unë personalisht e kam pas edhe shok, ndoshta i fije me diferencë moshët, por të fjalë dalin nga zemra, pasi kam qëndruar shumë me të, por a ishte një djalë shumë i mirë, që vinte nga një familje punëtore, si gjithë shqiptarët e tjerë të cilët morën rrugët e emigrimit pas viteve 90. Dy vite më parë, fatkesia ti dhe familjes ti, ndodhi që në urën Morandi, fatkesisht ajo të shkëputet dhe Admiri me bashkë me një bashkëqytetar edhe ai i uroi ngushëllime familjes tij, i cili është nga Durrësi dhe na nderon me pjesëmarrjen. Gjej falënderimet për zemrën edhe për familjen e tij. Kjo një fatkeqësi siç e tham dhe me propozimin e banorëve të zonës dhe timin personalisht u bë mujtur që të bëjmë të vendosim këtë emër. Gjej rastin falënderoj kryetaren e bashkisë për përkushtimin që ditën e vdekjes. Përsi është shumë prej shokve, mis veprion së molit për tonëve, mua si më nëru djalin me të tonë, ju përshënës me zemrë, me shpjeti shala, gjithmonë i prizot i morë, e falem nërës përsh. Përshënës edhe i këtë cigarë prijetje ta djeqë, që i këra djali, i këra djali me djali të mizë e pëzvjeqë, djali të shirit një ka pasë, përshëndetje edhe këtë prej Durrësit që janë, falënderoj shumë për jush.